Ata ishin tre shok gjimnazi, ishin rritur në një lagje dhe të tre bashk ishin ndërtuar ëndrat për një jetë më të mirë. Arben E, Ismail A dhe Altin R, sa po kishin mbushur 22 vjeç, kur vendosën të arratisen nga Shqipëria. E kishin biseduar me njëri tjetrin pak nga pak, me mosbesim dhe frikë derisa një ditë që janë bindur se kjo ishte zgjidhja më e mirë. Nuk ja kishin thënë askuj, as familjarve. E kishin përtypur planin e tyre në fshetësi për më shumë se një vit dhe kishin vendosur të arratiseshin nga mali i that në Pogradec në drejtim të Jugosllavisë. Familja Arben E vinte nga ajo zonë dhe djali kishte kaluar shpesh pushimet aty. Ai i arriti të gjente një udhërrëfyes, një moshatanin e tij nga fshati, Namik A, i cili do t'i drejtonte nga shtigjet e kufirit drejt vendit fqin. U nisën një ditë marsi, në vitin 1989. Ranata kur morën rrugën e arratisjes, nuk flisnin me njëri tjetrin, ishin të trembur, por edhe të shqetësuar për atë që familjet mund të pësonin pas arratisjes së tyre. Ecën me orë, në heshtje, derisa një moment dëgjuan parullën e famshme. Ndal, duart lartë. Nuk ndaluan, u trembën, u shpërndan dhe ikën me vrap. Ikën të ndjekur nga breshërit e kalashnikove, hapat e rënd të rojeve dhe qente kufirit. Ikja që fatale. Namik A, që i vetmi që arriti të shpëtoj, duke kaluar kufirin disa metra më poshtë, Arben E dhe Altin R, mbetën të vrarë, ishin të dy 22 vjeçar. Ismail A u kap nga rojet e kufirit. Doli në gjyq dhe u dënua me 10 vjet burg për tradhti të lartë ndaj Atdheut. Bëri vetëm 2 vjet, u lirua nga zhvillimet demokratike. Ismail A dhe Namik A u takuan sërish vite më pas, në vitin 1994, me një qëllim të vetëm, të gjenin eshtrat e shokëve të tyre që vdiqën me një ëndër, atë për të jetuar në një botë të lirë. Ende sot, as një gjurmë nuk i ka çuar tek ajo që ka mbetur nga shokët e tyre të rinis. As një gjurmë, as një gur ku familjet mund t'i qajnë. Ata kanë hyrë në listën e të zhdukurve, si thuaj se 6.000 vetë që në 26 vitet e komunizmit tentuan të sfidonin izolimin dhe frikën dhe të kalonin në botën e lirë. Kjo nuk është një histori e vetme, është një prej atyre qindre historive, herë tragjike dhe herë të suksesshme, që shënjuan periudhën komuniste. Është një histori që në gjuhën e rëndom të kohës, quhej historia arratisjes, që nga viti 1945, Shqipëria komuniste mbylli të gjitha kufijt me fqinjet. Pas viti 1948, mbyllja u bë edhe më hermetike, ndërsa në fillim të viteve 50, kufiri ishte praktikisht i pakalueshëm. Ligjet e vendit ndryshuan, dhe tentativa e arratisjes konsideroi të rathtin dhe Atdheut dhe dënohen nga 10 deri në 25 vjet burg. Kishte raste që ajo shëndrohej në dënim me vdekje, kur personi shkëmbente zjarr me kufitarët ose dëmtonte ndonjë prej tyre. Masat që janë edhe më të rrepta ndaj familjarëve. Familjet e atyre që arratiseshin apo tentonin të arratiseshin internoheshin në fshatra të izoluar të Myzeqes, Laboris ose Leshës. Familja humbte të gjitha të drejtat dhe në shumë raste komunikimi me letra mes tyre ndërpritej. Letrat merreshin nga sigurimi dhe nuk lejoheshin t'i shkonin familjarëve. Në 45 vitet e regjimit komunist deri në vitin 1990, pati thuajse 9600 tentativa arratisjeje. Mbi 8000 vet arritën të kalojnë kufirin, kryesisht nga zonat e afërta kufitare, fshatar dhe familjet e tyre, dhe ky fenomen më masiv në vitet 1946-1954. Afro 6000 vet konsiderohen të vrarë në tentativë për të ikur dhe të varrosur në vendin e ekzekutimit, ndërsa 3200 të tjerë u kapën dhe u dënuan me burg. E gjithë kjo që ne do të rrëfejmë është një histori e trishtë, një histori e një kohe që s'ekziston më, por që me brutalitetin dhe dhunën e saj shënjoi fort jetën dhe kujtesën e një populli. Mirëmbrëma të nderuar teleshikues, ju flas nga studio e emisionit Opinion. Materiali që ndoqet në hyrje të emisionit në një farë mënyrë ju fut në atmosferën e emisionit sotëm. Është një emision dosje i fokusuar në një nga ngjarjet më dramatike të viteve të komunizmit në Shqipëri, një prej ngjarjeve e cila për shumë prej të rinjve që jetojnë sot në Shqipëri dhe shumë prej atyre që kanë qenë fëmijë në vitet e fundit të komunizmit është i pakonceptueshëm. Është pjesë e dëgjimeve që kanë marrë nga prindrit, nga gjyshit ose më tej, por që ka qenë pjesë e një realiteti trisht. Është një histori e cila mbulon gjithë vitet e komunizmit në Shqipëri, që prej vitit 1945, 46, 47, ndoshta fundi 48 dhe deri në vitin 1990, madje çuditërisht kulmon pikërisht në vitin 1990. Është historia e izolimit të Shqipërisë, historia e izolimit të tmerrshëm të vendit, i rrethuar me tela me gjëmba nga veriu në jug dhe tentativa e një pjesë të popullatës, kryesisht të rinj, të cilët
donin ose dëshironin ose tentonin, pra thash tentativa për t'u larguar nga izolimi nga izolimi shqiptar, tentonin të arratiseshin nga Shqipëria. Emisioni sotëm fokusohet tek arratisjet në vitet e komunizmit, për t'hyrë pak më shumë në atmosferë mbas kronikës që ndoqet që prej vitit 1945 Shqipëria i mbylli kufit me të gjitha vendet, fqinj që prej vitit 1948 më prishin me Jugosllavinë dhe me atë që quaj lufta e gushtit me Greqinë, i mbylli krejtësisht kufit toksor, vendosi një rrjet të pakalueshme në kuptimin figurativ në kufit detar dhe që prej këtij viti deri në vitin 1990 askush nuk mund të hynte, nuk mund dilte nga Shqipëria. Nuk mund të hynte, nuk mund dilte nga Shqipëria, vendi më i izoluar i globit. Padyshim që siç ndodhte çdo vend botës kishte kurajoz që dëntonin të largoheshin prej andej. Për ta bërë pak më të kuptueshme për ata që janë duke na ndjekur, un po ju fokusoj nga kjo foto e marr nga kloni i kufirit shqiptar. Është kloni i kufirit. I gjithë territori i Republikës së Shqipërisë, Republikës Popullore Socialiste të Shqipërisë në atë kohë, rrethoi nga një tel me gjëmba, në pjesën më të madhe të tij i shoqëruar me korrent dhe me alarm, pra që në momentin që prekej lëshonte alarm ose ai që prekte e zinte korrenti. Një tel me gjëmba i cili rrethonte me mijë kilometra të kufirit të Shqipërisë nga Konispoli deri në Vermosh duke qarkuar të gjithë zonën. Ky është një pjesë e klonit kufirit. Ndërkohë që në fotot të poshini, këthe mjërë të kloni, kështë një pjesë e klonit kufirit, i cili ishte vetëm teli i parë ndarës. Kloni kufirit që ndronte koma disa metra për te i kufirit, dhe nga kloni deri të kufirit, pra deri të kufirit zyrtar, ishte një pjesë tjetër vëndi ku njerëzit që të dëntonin të ratiseshin, mund të qëlloheshin nga rojet e kufirit. Ky tel me gjëmba ka rrethuar Shqipërinë, pra ky tel me gjëmba që ishin këtu ka rrethuar Shqipërinë për thuajse 46 vjet me radhë, duke bërë të pamundur largimin prej saj. Por siç thash, kishte gjithmonë njerëz kurajoz, kryesisht të rinj, të cilët të shtyrë nga rrethanat ose nga pamundësia për të jetuar në një ferë, siç ishte Shqipëria, tentonin të largoheshin jashtë saj. Tentonin të largoheshin dhe në 46 vjet të regjimit komunist të dokumentuara janë 9600 tentativa për t'u arratisur nga Shqipëria, personi vetëm ose kryesisht në grup, pra grupe nga 2-3 veta. Bëhet fjalë për 9600 tentativa, nga të cilat kanë arritur të arratisen rreth 8000 vet, 6000 të tjerë kanë humbur jetën të vrarë nga rojet e kufirit, ndërsa 3200 u arrestuan. Një pjesë e madhe e tyre, pothuajse më shumë se sa 200-300 vet u vran vetëm gjatë vitit 1990 me ndryshimin e klauzolave të arratisjes, e cila nga tradhti e lartë ndaj atdheut, siç konsideroi, u kthyen kalim i palishëm i kufirit. Megjithatë kthehemi edhe një herë në historinë e Shqipërisë. Në atë kohë largoheshin nga Shqipëria, kaloje këto tela me gjëmba që ju shihni këtu, konsideroi një krim i rënd, konsideroi një krim i cili dënoi, pra klasifikoi si tradhti e lartë ndaj atdheut, dënoi nga 10 deri 25 vjet burg, ndërsa nëse do tentoje të shkëmbeje zjarr me rojet e kufirit, dënoheshe me vdekje. Shumë prej atyre tentatorëve të parë, sikurse thash, humbën jetën, siç po shihni këtu në një foto të Ministrisë Brendshme, në të cilën rrëfehet një person i cili është arrestuar pas nga kufitarët, tregon vendin se ku do të kalonte nën klonin me gjëmba, apo si kjo foto këtu, në cilën ju shihni klonin një pjesë Shqipërisë, pra gjithë kjo rrjet telesh me gjëmba, si dhe shihni pamjen e rrugës të përdorur nga dikush për të kaluar. Ka, shikesini, ka sinjal elektrosinjaligjizues, thot. Pra ka përveç klonit ka dhe një sinjal tjetër elektrosinjalizues. Por cila ka qenë historia atyre që tentuan të largoheshin? Cila ka qenë historia e njerëzve, cilët nuk në farë mënyrë nuk donin të jetonin në Shqipëri dhe tentuan të largohen prej saj? Por një histori që ishte e lidhur ngushtë dhe me ata që tentonin ta mbronin, ja dhe sërish një pamje tjetër e klonit në një këndvështrim tjetër. Cila është historia atyre që tentonin të kundërtën, tentonin të pengonin largimin nga ferri komunist i Shqipërisë, atyre që quheshin ruajtësit e kufirit. Le të ndjekim një kronik të kohës, një kronik të viteve të komunizmit që rrëfen pikrisht për ata që quheshin mbrojtësit e kufirit. Çdo kufitar, çdo njësit, do të luftoj gjatë 24 orëve të ardhme për të zbatuar detyrat që do t'i ngarkohen. Shërbimi do të kryet në variantin normal. Parashikohet kohë keqe me shi dhe stuhi. Kujdes në grykën e uqerve, ku tereni paraqitet i vështirë. Çdo gjë ka rënë në gjumë. Vetëm kufiri nuk qetësohet. Uqerit imperialist, shërbëtor të tyre revizionist, vërtitën rreth kalason socialiste, por kufitarët vigjelojnë e përgjojnë në tokën e det.
Kjo është nata parë për ushtar të ri në postën kufitare. Udhëtimi që i lodhshëm dhe plot për shtypje. Por tani, ata pushojnë. Vetëm njeri nuk fle, për çfar mendon valla ju? E rënd, plot vështirësi, por fisnike është detyra jote, shok kufitar. Ti mbron punën, jetën ton paqësore. Për shokët që shërbejnë jashtë, mendon nën oficeri i rojes, i cili kujdeset që ata të gjenë zjarë kur të kthehen. Dhe komandanti që sapo ka nisur një sitin e ri për shërbim. Me gjithë kohën e keqe, çdo gjë kaloi mirë. Në luftë me vështirësitë, kaliten kufitarët tanë. Nga dishmërinë e vijën e kufirit, në post dhe në prapavi. Me sinjalin e parë, fshatarët nisin për të zënë shtigjet, aty nga mund të kaloj armiku. Bi situatën e kufi, komandanti i postes ka lajmëruar edhe shtabin e repartit. Vlerësohen rrethanat dhe për në zonën e postes niset përforcimi. Ndërkaq komandanti vjen në brezin e gjurmave. Ky riptoke e dha frutin e saj, gjurmen, vulen ati që erdi nga jashtë. Ajo është thellë dhe supozohet që armiku të ketë ngarkesë të rëndë mikurisë. Pas gjurmes dhe pas erës, fillon më njëherë ndjekja. Armiku ka për para ti 100 rrugë, gjërmusi vetëm një, atë që i ka ndjek armiku. Duke ecur pas gjurmes, vërtetohet hipoteza kufitarve. Dy gjurma shihen midebor, pra nuk kemi të bëjmë me një, por me dy armiq, të cilët tani duke ndjerë rrezikun, me siguri tentojnë të kthehen përsëri andej nga erdhen. Por shtigjet kudo janë zënë nga kufitarët dhe populli. Armiku s'është largë, që janë i shoku besnik i kufitarit e vërteton këte. Dhe ja fundi pa lavdi i misionit armikut. Ndërkaq në grykën e uqerve, vazhdon ndjekja shkelsit tjetër. Kufitarët janë të sigurt, këndej do të kaloj aty për të shpëtuar ndjekjes. Fati për atë ata që tentojnë të prekin jetën tonë paqësore. Kështu kaloi njëra pas tjetërës ditët e shërbimit. Vjen më në fund koha, kur disa shokë do të largohen nga gjiri efektivit dhe të tjerë do të zënë vendet e tyre pranë piramidave. Ata që lirohen
shkojnë ballë hapur në shtëpit, në uzinat, në kooperativet e tyre. Nuk është e lehtë të ndash nga shokët, nga ata me të cilët je stërvitur e ke kryer detyrat, me ata që ke përballuar vështirësitë dhe rreziqet, ke ndarë gëzimet dhe hidhërimet. Rrugë të mbash shok kufitar të liruar. Ju e kryet më nder detyren fisnike të qytetarit, ruajtjen e kufirit atdheut. Shembulli juaj do të frimzoj shoket e ri për të ngritur edhe me lartë lavdin e postës son, lavdin e armës së kufirit. Këta ishin preruajtësit e kufirit, që një farë mënyre arrin edhe të shpërbleshin për vrasjet. Shumë për e tyre i merrnin 15 ditë lejen qofse vrisnin një nga ata që quheshin shkeles të kufirit. Shpërbleheshin pra në një farë mënyre për një vrasje. Shumë për e tyre ishin vrasjet këtyre. Ky është një djalë i vrarë nga arkivi i Ministrisë së Brendshme, siç jet sigla, një vrarë në kufi dhe sa ka tentuar të largohej nga Shqipëria. Ky është një djalë tjetër, 21 vjeçar, i cili po ashtu është vrarë nga lejet nga rojet e kufirit që shpërbleheshin 15 ditë për vrasjet që bënin duke i konsideruar që kishin vrarë ose kishin eliminuar armikun. Por ky klon që po shihni mbas shpinës time shtrihej shumë pranë fshatrave, shumë fshatra që ishin fshatra kufitarë dhe që kishin pasur një jetë relativisht të paqë deri në fillimet e ardhjes në vitet e para të ardhjes së komunizmit. Po si ishte jeta e banorëve pranë klonit dhe së bashku me klonin? Si ishte jeta e këtyre banorëve që në një farë mënyre ishin të izoluar, akoma më të izoluar brenda izolimit madh? Le të ndjekim një kronik gazetari Drini Zeqo të bërë në fshatin Peshkëpi të Gjirokastrës, në të cilën banorët rrëfejnë bashkëjetesën e tyre me klonin. Ndjekim kronikën dhe rikthehemi sërish. Sa e vështirë ishte në ato vite që jetoje me gjithë këtë kontroll? Ishte vështirë, po neve kemi mësuar këtë situatë dhe ndërkohë ka ngjerrë disa shenja apo jo të pjesës kushtrie klonit, po, në mos gabohem. Po, janë. Streshje edhe te këto shtëpit. Edhe kalonin mbi shtëpit lart, edhe këtë këtu tjetër në fshat tjetër në Glinë. Ndërkohë për ju që ishit banori zonës, duhet kishit një vull në pasaport apo si funksiononte apo me letër njoftimet? Me letër njoftime kishim. Dërsa un kam patur rast që punoja edhe në Gjirokastër. Edhe desha të nxirë një leje nga dhe nga brendshme të vijën e fshatë. Ishte kufiri, afer kufirit, dhe nuk kaloje do të pa, poshtë lumit nuk vijë do të pa leje. Po nëse kishe, nëse nuk e kishe këtë leje? Nëse kishe këtë leje, të mirim në shtarët, të qonin në dega, e dega të leshon dhe pasta gjende atë realin si si eshte. Dhe ku fillon të pjesa e kontrolit? Pjesa e kontrolit ishte në Glinë poshtë, afer lumit. Kja ndë e lartë, do ishte kishe pasaport të lejet në degës. Fshatra shqiptarë më ta grekë kanë qënë gjithmonë afër njëri tjetërit. Si kanë qënë mardonjet njërzore? Me fshatra greke? Nuk u kishtë asë një mardonjet. Asë një, nuk u jafërshim. Bile neve shkonim vinim patate atjetë, një vend dhe bogaz që të shikë neve. Venim si kooperativist atje, ata flisën atje, a neve nuk u i flisën atje. Po, cilat ishin komentet e tyre, qa deklaronë ata për shumë? A deklaronë, ata thoshin hajde një këte, a të në si përgjigjeshim fare. Punon në si përgjigjeshim. Kishte ama nga anë e tyre që thoshin hajde një këte? Ja, kishte nga anë të shtarët grek dilë në ndje, dhe thoshin hajde një këte, a në si përgjigjeshim fare. Si nda është pjesa e kufirit, për ata që janë të rinë sot edhe nuk e kanë arritur? Pjesa e kufirit për para nuk u kishte klon. Rreth vitit 60 është vendosur kloni, po ishte një qikë më largë këse fshatit. Basi ushtria nuk i bërbalon dhe këtë kapin ata që aratiseshin, e ullu kufirin, unë në kryet e fshatit brënda afrë shtëpivi. Dhe kaloi kloni afrë mbi shtëpit e fshatit. Mbi shtëpit e fshatit. Të më thënë ishën shtëpit e fshatit dhe si për shtëpive ishte kloni. Ishte kloni, me qëllim që a i këtë shkelte kufirin, ditë ushtria mbi malë, edhe e kapni. Kloni ka qenë këtë mos nuk afroshe do të klonit. Se po afrove klonit. Si ishte ndërtuar? Ishte ndërtuar me tela kakeve dhe kishte dhe lidhje e cila jipte sinjali në post. Ishte ndërtuar që nuk e kaloje do të. Ishin kake të gushta, telat, edhe mbi ato kishin edhe që jipin sinjali në post. Me të prekur telat,
jepte sinjal në post. Posta dhe i dzirte kushtarët në kërkim në mal, edhe lajmerojsh edhe fshati, dilte që da partizane, mbroni mos haji këte e shmrapa. Edhe me njerë, kapesh. Po nëse kapeshe, cilat ishin pasojë? Nëse kapeshoj, aja i do ratisesh. Kloni ishte ndërtuar në gjithë gjatësin e teritorit kufrit me tokë. Ishte ndërtuar në atë pozicion që do lije gjurëm, një gjurëm po të lije, për shumë do thosh që nga ishte kalesa, qoftë nga jashtë, do mire masa, qoftë thelësi, qoftë... Ku lije shë gjurëm? Po punoj klonin, brez, që uaj brez i kuftar. Në atë dianë dhe klonin, punoj. Ishte 2 metra. 2 metra. Dhe që materiali kishte? Me tela. I gjithi? I gjithi, me tela e me dru, me tela e me gjurëm. Dhe sa i gjatë ishte, po përgjatë gjithë pjesës? Që nga kepi silos dhe në gjithë kufin toksorë. Po kloni ishte mjetë elektrik. I instaluar do më dhënë me sektor. Ne e quenim që nga njëshi dhe në 10 km mullon dhe një aparator. Më shdo 1 km ite disë sinjale për shullë, njësh, disë, 3-4, si që edhe, si pas drejtime, pasaj esi. Dhe daloheshe se ku ishte shkelu? Po, bërra 500 metrë që daloheshe se ku ishte shkelu kufiri. Dhe pikrish në këtë zonë, pasaj dërgoheshin? Në këtë zonë do mbireshin masat e ruaj, se ishin ruaj në kufirin, nuk ruaj kufiri vetëm nga bërna jashtë, por ruaj dhe nga jashtë bërna. Bërna kufiri 5 km, do më dhe që vinin me le njërëzit në zonë, që uaj zonë kufitare. Edhe më shumë për regullat e zonës kufitare, përgjigje direkt populli. Po punët tona ishin të centralizuar në reglore. Unë për shumëll isha me detyrën komisar politik i forcave të kufit për sektorin kur mulloja. Unë kisha detyrat e mija dhe të partijës në atë kohë, komandi kish të tia. Kujdesari, si që i thoshtë kujdesari, zvënës komandi kish detyrat e tia të furnizimit drejtimin ekonomik. A i qënit kufit kish detyrat e qënit. Neve kishim me liqë në kushtetut edhe në pregatitet të bëjmë ndaj grave, ndaj fëmive nuk hapin në zjarë. Po për shumë nëse ishtin në grupë me për shumë ishtin kader... Ati kishin falë edhe në grupë nuk hapin zjarë. Po kishin falë një falë, kishte reglore, ishte i pregatitur shaj, bënde ndalen, qëllonde në ajer pasaj, po të përgjigje i me zjarë, do i përgjigje i me zjarë. E kishë rase dhe kaloi. Kishë rase dhe kaloi. Po kalesat ishin të dëmshme, pra atë kohë, do më flasë pra atë kohë, më shumë për neve dhe për shtetin, po për neve në rëndoheshin më shumë. Si kurse e thash, pra ratisja, si që ndoqë që ishte një prej atyre që konsideroj krim dhe ndëshkoj, ju përshini këtu një vendim të vitit 1988, në cilën disa djemë dënoheshin vendoset dënimi tyre për arsye të tentativës arratisjes. Pra në qofë se do të ashini në mënyrë, në me njëherë, në dziret, në falë, ishte tjetra, po. Si që të ashini, pra një vendim gjykate, deklaroj fajtor të Panderin, emrin së pojaledzoj, për krimin e traftis ndaj dheut, në formën e arratisjes jashtë shtetit, mbetur në fazën e tentativës dhe në bazë të nenit 27, gërma gjë, e 11 dhe 25 të kodit penal e dënon me 15 vjet heqje lirie dhe me heqjen e drejtës së zgjedhjes për 5 vjet kohë. Kundër këtij vendimi mund bëhet ankimi ose protestë në gjykatën e lartë. 15 vjet burg, një djalë i ri vetëm për arsye se tentoi të arratisë. Për tentativë arratisje e mbetur, një arratisje e mbetur në tentativë sikurse dhe në këtë rastin tjetër ku dënohet po ashtu një djalë tjetër deklaror fajtor të Panderit, po lexoj emrin, për krimin e tradhtisë ndaj dheut në formën e arratisjes jashtë shtetit, të mbetur në fazën e tentativës dhe në bazë të nenit 17G 12 të kodit penal dënon me 16 vjet heqje lirisë. Të hiqet e drejta zgjedhjes Panderit në bazën e nenit për 5 vjet. Pra si që she dhe nga njëra anë, bëhet fjalë 20 copë fotografi të dorëzohen të Panderit. Vuajtja e dënimit fillon me datën 31/10. Është një dënimi vitit 1988, 15 vjet burg, 16 vjet burg,
Për arsye në vetë, nëse dy djemë të ri, njëri 21 vjeç, tjetri 19 vjeç, tentuan dilin jashtë klonit të Shqipërisë. Por përveç atyre që tentonin të largoheshin nga kloni, kishte edhe të tjerë në një farë mënyrë që stimuloheshin nga regjimi komunist, që fëmijë, të cilët tentonin të tregonin ose të dëshmonin ikjen, pra të përgjonin largimet nga kufiri. Ishte një lloj violencë, një vigjilencë e kthyer gati-gati në paranoi, në të cilën pjesa më e madhe e qytetarëve duhet të përgjonin dhe të shprehnin dyshim për çdo, për çdo kënd që tenton të kalonte në atë që quaj zona e rëndësishme e kufirit. Le të ndjekim një kronik kohës që bën fjalë për një pioner nga Peshkëpia i cili arriti të identifikojë një ikës, pra një tarratisur, një tarratisur tentativ dhe për këtë lajmëroi ato që quheshin autoritetet e kohës. Le ta ndjekim të një kronikë atyre viteve. Në këtë vend jeton një popull që lirinë e ka gjënë më të shtrënjtë e që ditën mbroi me çdo sakrificë truallin e tij antar. Malësorë të Peshkopisë umblodhën në Kalan e Dodës për të nderuar aktin e lashtë patriotik të shokëve të tyre që azgjësuan një band të UDB-së Jugoslave. Shoku Jashar Menzilxhiu, sekretari i pari i Komitetit të Partisë për rrethin e Peshkopisë, hap mitingun. General Major Mjellaj Zicishti u sjell malësorëve dhe kufitarëve dhe shëndetit e nxehta të Komitetit Qendror të Partisë dhe të Qeverisë. Gjoksët e kufitarëve të dalluar zbukurohen me dekorata të reja. Mi besnik të popullit kryen detyrën e shenjtë në mbrojtje të kufive të atdheu. Për aktin e lartë patriotik malësorve u dorëzohen urdhra dhe medalje. Gjilal Martini, ky pioner trim që duke ruajtur bakti zbuloi dhe ndihmoi për çfarosin e bandës, nderohet me urdhrin e trimërisë. Duke marrë dekoratën, Gjilal Martini premton se ashtu si gjithë pionerët e vendit ton, do të jetë gjithnjë i gatshëm për çështjen e partisë dhe të popullit. Nuk do të lejojmë kurrë që kufitan të shenjtë të shkel këmbë armiku. Kjo është fjala e gjithë popullit ton që ndërton socializmin. Kronika që sapo ndoqi të takonte Shaban Doçit, pra një njeriu, një të riu i cili tentoi të rratisej në vitin në nga kufiri në ato vite në Peshkopi dhe që më pas u zbulua nga një nxënës, nga një i ri i cili nga një pioner, i cili e denoncoi atë. Shaban Doçi u arrestua për shumë vite burg dhe në vitin 2011 ai dëshmoi historinë e tij, siç do ta ndiqni në këtë kronikë televizive. Historinë e trisht të tentativës së tij të mbetur, tentativës së rratisjes, mbetur gjithmonë tentativë. Ndërkohë po vazhdoni të shihni edhe një herë pamjet të klonit të kufirit është ky në të cilin ju mund të shihni pamje të një zone të caktuar të Shqipërisë. Ky është mbetet kloni i përhershëm, ndërsa këtu janë skemat që tregojnë se si kufitarët përgjonin gjurmët, pra shenjat e gjurmëve të atyre që tentonin të largoheshin dhe që ndiqeshin zakonisht me qen kufiri. Prej asaj kohe ka mbetur shpreha qen kufiri, e cila përdoret për ato që ne i quajmë pastor sot, qen pastor, të cilët ishin të specializuar për të ndjekur pas gjithkënd që tentoi, pra se shihni edhe në filmim, që tenton të largohej nga Shqipëria. Por le të ndjekim kronikën e Doçit dhe rikthehemi sërish. Shaban Doçi e kujton shumë mirë ngjarjen e vitit 1961, ngjarje e cila ndryshoi krejtësisht rrjedhën e jetës për të dhe familjen. Edhe pse ishte 15 maj, vendi ku ai bashkë me disa shokë të tjerë donin të arratiseshin ishte i mbuluar nga bora. Shabani ishte familjar me zonën e kufirit. Ai kishte lindur në një zonë kufitare dhe gjithçka i dukej më e lehtë. Por jo çdo gjë shkoi sipas planit. Kam qenë në moshën më të mirë të jetës, kam qenë 27 vjeç. Në atë kohë që kam qenë nuk pyetshëm, ka ligj, ka shtet. Ishte moshë e tillë. Dhe kërkojshim lirinë. Asgjë më atë për vetëm të jetoshim i lirë, të ishim i lirë, të ishim i shtet lirë. Po ishim përgatitur kësaj pune, se ka qenë dy partela. Po telet kanë qenë me sinjale. Që po të prishet parin në ngelëshet e dyta, se i pëte sinjalin posës, ishin lidhur me sinjalin e posës, direkt. Po na nuk e këshim problem, ato në si shkëshim të posta punë 5 minutë ishë, deri sa të mirë të vesh posës, e posës kanë qenë, nuk e di, kanë qenë 600 metra, deri në 800 metra lakina tjetërës, si ishte problem fara jo. Pasë ishe diqka si në përgjisi i popullin, 90% e popullit, edhe shifshin të varatisë, vetëm me i takuar se s'kishte që atë bonte, nuk të regon të kush. Fa ishte kjo, sepse ne e bëmë ratisën nga Krunjan, veç që shkoshin, ne planin i këshim bërë që shkoshin me maqinë deri atje, deri në Lurë, dhe i Faveni, e ne një natë këshim punë. Po në batën 15 ditë rrugave të, edhe bukë në qëshim, shkoshim mirë shem bukë, gënjeshim, lipë shem bukë në përshpia, mirë shem bukë, e pëshim atyrën e unë dhe i saja sashim, sa to ishin së mund të katër. Ku shkojmë korap, pas atë na që kapë më korapim,
që gabimi i parë mes dy dritave. Unë thashtë të esipër, më këtë dhe isa e të e para, shkuve me dhe ku thashtë dhe kështë që nga gabim, për fakt. Kjo që e ndarja që u bëmë ne, aty të shi, kishim një profesor, një qam, Idris Aluni, aty veshëm krahem bati isaja. Nuk pranoj të talan të këthejmë. Edhe unë heca për para, për fakat në të rabor, fati kesha në rabor, po ishe një diçka e mirë tjetër, plus borës i rabor, në puna se nesër në mjesë rrethe për sharkë maj sarkolimi, që qëtë maj korapit, pa që maj veçant, ra njegula. E deri në mes marit, të si për te ishe me ishe njegull, nuk shifshe me futgishtë në si. Edhe organizu e gjithë verju i mëve i vogën në nishtën e për të kapë. Zunë vend për vend, ne e kalum se në rishova pozicionin, në rishova rrugën, nuk kalova thure e dodës, po kalova ndërin kra tjetër. Se kuptova lojnë si përbajt, a pashtë e dora, se te morën marëm të ati atë në atë lemruithën ato, edhe që është që kemi veshën. Ra bore, bore në blokojnë e. Plus borës në thashë bukë, natën para mëra bukë, po në sagra masë në sisaj, që do thashën pak të mishin vetën, nuk dishim, nuk e dishim se që vendodhen, këm kaluen fushën e korapit, ku është kloni ma i afer që mund të kalonin e kalem me të më kërëshën kufin, në vend që të mërë djathë, majtas mëra djathë, asë u këtheve kalove në Rodomirë, së mëra veshë ku kalove. Unë heca për para që të shufë drejtimi në rrugë ku novemi, e i thash ati Sebastian Gjekash, i thash prit i këtu, mos ndajmi nga Isaja, të kaloj unë po ka sa këthesa, ashtë vështira, se të kesh linë ati nuk i në gjenë të orientuesh në korapi. A kodra, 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 gropa, gropa, nuk e merdot shumë vështirë ta marrish aty. Në këtë kohë kshefat fëmin me dele poshtë. Nuk shkoj do të dorëzohet, fakt shkoj kërkoj një buke më të rëgë kufinin, sa i mendoj me që unë kudo që shkoj shëfutre, shë mirëshem buke, shkina nesë, unë ishem venali aty. Unë si të rëgoj shëm askuj shëm të rëgë kufin se të taratisen. U gënjeshem, kam një fëmi me vetë, kam dalë shes një sheka, një enë, kënë janë e. Këm gëllë pa bukë, këm fëminë pa bukë, me përmiso bukë, ja fëmisë. Shkoj të këtë fëmija, i tha, po si, tja ku në gjitha, shqe të shpia, ki ishte i biri, kryta i shili, dhe shqoj ati, ati. Ato me njerë, i tha, në thashin, në fëmisë, ti këshu shu shpunë. Kjo i shune operativik, janë i tha, po, tha, imi grupë për të ratisën, tha, kemi dy me vetë, ato dy të dijen të armatosur, asë janë ato nuk dërzojnë gjallë, pra një quet, isa vena, tjetër, isha bandoshi. Edhe kash kesh që puna. E nga qitë në gjyqë, pretensën e kam pas 22 vjetë. Për ashtë i biografie, vendimin e kam pas 5-9. Unë e 5-9, Sebastian Gjeka, a që u dërzuë. Tentativa për të larguar jashtë Shqipërisë nuk u realizua kur, dhe ëndra për çkuar diku largë u mbyll me vitet e gjata të burgut dhe më pas internimit. Ashtu si që ndodhi me qindra shqiptarë të tjerë, Shaban Doçi e kujton ende ngjarjen e 50 viteve më parë. Kujton dhe mban mend çdo detaj të asaj dite, madje edhe momentin kur është takuar me Bariun e vogël, djalin e operativit të zonës, për të cilin në fakt nuk ndjen asnjë mori. Sipas tij, ky është e faji i sistemit komunist, i cili i gatoi njerëzit në këtë mënyrë. Ky s'ka fare muhabet këtë punë. Këto janë sajesa që i bëni sigurimi, që i bëni shteti masonaje. Sa e s'dite gjanë fare sa ato bënë, ishte me dele. E që shku në shkolla koma. U maru e të mne, morën e shuën atje, ne shuën bashkimit të organizat e bashkimit profesionale, nuk e të frodi demokratik. E morën intervjisa atje, bënë atë banë i dha një dekoratë atje, masën e shuën në shkollë sigurimit, ne arritë është që ka shënë shefi operativi Tiranës. Tiranë këtu. Këshu i organizoshin, ishte mënyra se si i bëjtë e sigurimin, po nuk më ka, ja këmë thanë edhe për para, e kalloshtë, e thashë, mire në telefon, këshu shumë. Nuk më ka borxhej, nuk ka murretje për ati. Absolutisht jo, ishte lojnë as i bëjshin. Historia e komunizmit është historia, ka brënda sa historinë trisht të shumë arratisive, të shumë arratisive të mbetura në tentativë, shumë atyre që qenë fatlumë dhe arritën dalin në pjesën tjetër të kufirit, një pjesë atyre u rikëthyen mbrapsh nga autoritetet Jugoslave në bazë një marveshë shkëmbimi, por kjo nuk ishte ka që regullë, diku i këthenin, diku nuk i këthenin, disa qenë arratisje shumë bujshme, si që ajo e Panajot Plakut, një prej zyrtarve më të lartë të regjimit komunist generali, cili arritit largohet nga kufiri dhe të vendoset në Jugoslavi, disa arratisje të tjera, po ashtu njerëzisht të njohur, arratisje të bujshme që u bën madje nga kufiri i Shkodrës
përmes një makine që u larguan me makinë dhe shumë rratisje tjera, një tjetër në Himar me një anije të tërë në cilën u larguan për një grup dasmorësh që mendoj që po lëviznin, u largua drejt Greqisë dhe shumë histori të bujshme. Po cilat ishin rratisjet më të bujshme dhe që kishin lënë më tepër gjurmë në fshatin Peshkëpit Gjirokastrës, atje ku gazetari Drini Zeqë shkoi për ndërtuar kronikën e tij. Le ta ndjekim. Tani në vit të fundit në rreth 85-s kam pasur edhe një rast që një çoban ton ishte ratisur nga se kalonin klonin me bagëti, kishin portat, edhe ai dilte jashtë klonit. Edhe ai u ratis vetëm ai rast është i fshatit ton. Ndërsa në fshatat tjera ka patur rastet që i kanë shkelur kufirin, i kanë kapur ushtarët, edhe ka pasur rastet që i ka zvarritur dhe ushtria me zotor. Histori të tjera ka pasur raste që kalonin kufiri, edhe ka patur raste që ka kaluar kufirin, ka vajtur në Greqi, edhe u këthije nuk e dinte rrugën, edhe u këthije prapë erdi në vendin tonë, erdi të këto stalat të poshtë, atje u lajmerua vajtit e ishte roja e stalave, a i pandje se ishte në Greqi, e mori roja e qoj në postë, e posta i dërguje në degë dhe a i dënua me burgim, nuk di, 12 vjetë më të. Më përshtypje ka qënë, do më thënë, përshtypje më bëndo më në situatat kur kemi pasur edhe njërës të armatosur, edhe të plagosur kemi pasur, edhe anë e ka pas të plagosur. Situata kanë qënë të vështira, se po të aratiseshin, ose po të vrisin, mos të kapjes, do më thënë, këto i kam jetuar vetë. Incident quhen qofse do na provokonin ose qofse do t'i provokonin. Qofse një situon kufitar do provokonte një si të grekut ose qofse ata do na provokonin. Kishte sa rregulla domethënë që do ishim shumë kompetent. Që nga ushtari, kufi deri tek neve domethënë, po punën e bënim neve. Ajo që quhej korrekci kufitare, quhej korrekci kufitare. Korrekci kufitare nuk do të thosh vetëm për anën e brendshme, me banorët e zonë, po korrektivtarët do të thoshte për zonën me jashtë. Historia që do të ndiqni tani është një nga historitë më të bujshme të atyre viteve, por dhe padyshim më të trishta. I takon një zëri dhe një imazh i njohur, cilin ju jeni mësuar ta shihni për shumë vite, me radhë, sidomos 25 vitet e fundit në zërin e Amerikës, i takon një gazetare të njohur të VOA-t, seksionit shqiptar që quhet Zamira Edwards, e cila u largua nga Shqipëria në fillim të viteve 80, u largua nga Shqipëria së bashku me motrën e saj dhe ajo gazetarën VOA, Izabela Çoçoli, të dyja ishin të internuara në një fshat të Lushnjës, në sulzotet Lushnjës, dhe prej andej vendosën të largohen nga Shqipëria të shoqëruar nga vllai i tyre. Arrin përmes shumë mundësive të marrin një leje për të udhëtuar drejt Sarandës dhe atje vendosin të kalojnë me not nga Korfuzi drejt nga Saranda drejt Korfuzit. Notojmë pothuajse për një natë të tërë, në ujrat e ftohta të një dite, në ujrat e një dite korriku, por çuditërisht të ftohta, sidomos në orët e vona të natës. Notojnë me shumë shpresë që do arrinin të shpëtonin nga ferri ku ishin të internuara dhe me besimin që do të arrinin anën tjetër. Në fakt, dy prej tyre, vetë Zamira Edwards dhe Izabela Çoçoli, motra e saj, arrin të mbjetojnë dhe të gjenden nga një jahtë që kalon të rastisht aty në orët e para të mëngjesit mbas orësh, disa orësh tëra, notimin, ndërkohë që vllai i tyre, vllai që po rratisej së bashku me to, pra që po noton së bashku me to, nuk u gjet më kurrë, i humbi në ujrat e kanalit Korfuzit dhe nuk mundi të dilte nga vendi ku ishte internuar, pra nga Shqipëria, në cilën në një farë mënyrë vuante përsekutimin e tij drejt një tokë të lirë, siç ishte Korfuzi, ishulli përballë. Ai i humbi jetën e tij, po si e kujton rreth 30 vite më pas Zamira Edwards, motra, humbjen e vllajt dhe tentativën e saj, një nga më unikalet që mund të jeni edhe në historinë e rratisjeve në botë, duke notuar në përujrat e kanalit Korfuzit për të shpëtuar nga ferri në cilin ishin vendosur. Le ta ndjekim intervistën e saj dhe nga gazetares dhe Sada Meta, një intervistë shumë interesante dhe gjatë në cilën e rrëfen gjithë dramën e jetës saj dhe menjëherë pas tëra kalojmë në spotet publicitare. Neve ishim internuar në qerm të Lushnjës, mund të them jo arsyeja, por preteksti ishte arrestimi i vllajit tim 19 vjeçar në atë kohë për agitacion e propagandë kundër regjimit komunist, ashtu siç arrestoheshin dhe mbaheshin në burgje për arsye të kota shumë njerëz që kundërshtonin regjimin komunist në atë kohë.
Si vendosot për t'u ratisur nga Shqipëria? E kishit menduar më parë dhe si e kishit planifikuar largimin? Vendimi për t'u larguar nga Shqipëria u mor pas shumë vitesh, mbasi neve na internuan në Çerm, mbasi pam që e ardhmja jonë ishte e zezë, dhe nuk kishim pra të ardhme në Shqipëri, vendosëm që të largoheshim nga Shqipëria, planet ishin të stërholuara dhe ishin u bën në një mënyrë të kujdesshme dhe u ekzekutuan në mënyrë të kujdesshme, në mënyrë që të mos kapeshim nga autoritetet. Natyrisht mundësia ekzistonte, por nëse njeriu jeton në ato kushte që ne jetuam për 9 vjet në Çerm të Lushnjës, vjen pika që thua që ose të jetoj ose të vdes. Pse zgjodhët pikërisht Sarandën për t'u ratisur? Neve largimin nga toka nuk e njifshim, kufirin në rreth Korçës apo në veri në Kukës. Prandaj vendosëm nga Saranda sepse është ujë i hapur, është deti. Shikuam dritat nga drejtoheshim për të shkuar në ishullin e Korfuzit dhe ishte, si të thuash, mënyra më e sigurt për të mos u kapur nga rojet e kufirit. Në fakt, kanë kaluar shumë vite që atëherë. Si e kujtoni ju atë ditë? U nisëm drejt Sarandës nga fundi i Korrikut, i 1984. Zgjodhëm Sarandën sepse dhe nuk u larguam shumë nga Saranda, ne nuk u ndaluam nga autoritetet në asnjë qytet. Por e zgjodhëm Sarandën dhe qytetin brenda, ndoshta një 200 metra në jug të hotelit të Sarandës në atë kohë. Dhe arsyeja ishte pikërisht pra atë që that juve, se po t'iknim, po të vazhdonim të shkonim më në jug, do të ngjallnim dyshime. Këtë e dinim neve, prandaj e udhëtimin ton e nisëm nga, po thuaj se nga qyteti, brenda në qytet. A ju ndihmoi kush në realizimin e planit tuaj për ratisje? Në atë kohë në fakt ishte e vështirë, madje të shkoje edhe në një qytet kufitar si Saranda. Ndihmë konkrete nuk mund të them që na dha njëri, por neve patëm mbështetjen e shumë njerëzve atje. Dhe këta njerëz natyrisht unë nuk mund të identifikoj, është më mirë që ata të flasin vetë. Unë mendoj që është më mirë të mos i identifikoj këta njerëz, por ne patëm plot njerëz që na ndihmuan atje. Ishin tepër të njerëzishëm me neve, duke pasur parasysh natyrisht kushtet në cilat ne u çuam atje në internim. Mendoni që kemi të bëjmë me tre të rinj. Unë atë kohë isha 17 vjeç, vllai im ishte 19 vjeç, well, vllai im nuk erdhi me ne natyrisht, e çua në burg, po motra ime ishte 22 vjeç. So, i morën këta njerëz, i morën këto dy të re, këty dy vajza nga bankat e shkollës dhe internuan në fushat e mëzeqes, nga Tirana, nga krye qyteti, nga bankat e shkollës. Kishim njerëz që na ndihmuan dhe na dhan idenë, si thuash, që ikni nga Saranda, ikni nga deti jon sepse është më pak e rrezikshme. Por planet në fakt i bëri vllai jon, Klementi, dhe kemi shkuar një herë Klementi dhe Isabela, motra ime Isabela, dhe një herë tjetër Klementi dhe unë për të parë vendin. Pra ne shkuam në Sarandë përpara Korrikut të 84-s natyrisht dhe për të parë vendin, për të orientuar se si do ta ekzekutonim udhëtimin ton në ujë. Gjatë gjithë këtij udhëtimi, a kishit frikë se mund të binit në duart e sigurimit të shtetit? Më së qartë, natyrisht, më së qartë se ç'na priste. Na prisnin 25 vjet në burg, nëse do të na kishin kapur, por kjo nuk ndodhi. Nuk besoj se vllai im është kapur nga autoritetet. Ishte fatkeqësi që ai nuk doli në anën tjetër, në Greqi, në botën e lirë. Nuk besoj se është kapur nga autoritetet. Neve nuk u kapëm dhe ashtu siç e kishim planifikuar, ekzekutimi i planit u bën atë mënyrë që të mos kapeshim. Nëse doni mund t'ja pak hollësi se si ndodhi ajo natë, se si e ekzekutuam neve atë natë, dhe kishte pak të papritura. Ne nuk kishim më shpresë. Në atë pikë na arritëm, megjithse kishim të tronditur që t'i linim prindrit mbrapa, t'i linim prindrit në Shqipëri. Por vllai jon, si thuash, triumfoi të që t'na bindte neve që të iknim. Ai ishte iniciatori, ai thoshte që ju nuk keni jetë këtu. Ndërsa prindrit më në fund e panë që duhet na mbështesnin në këtë vendim dhe na mbështetën. E mbani mend, ju kujtohet në ç'vend e keni kaluar kufirin?
Po, kufirin e kaluam në detin jon. Do me thënë, naturisht ishte nat dhe unë nuk di se ku e kaluam kufirin, por fakti është që kur zbardhi dita, ne u nisëm një herë në 31 korik për të larguar nga Shqipëria në orën mbas orës 9, mes orës 9:30 dhe 10. Dhe në atë moment, për fatin ton të mirë, autoritetet hapën një projektor që e bënte ujin për rreth Sarandës, sikur të ishte mes i ditës. Këtë ne nuk e dinim, por ishte fati jon që ne e pam atë para se të hidheshim në ujë dhe si thua shu sprapsëm dhe pritëm se çdo të ndodhte. Dhe si thua se anulluam e suspenduam planin ton për 24 orë të ardhshme dhe në atë mbrëmje qëndruam dhe pam se çfarë do bëhej me këtë dritë, sa shpesh ndizej ky projektor që me të vërtetë e bënte ujin si në mes të ditës dhe nuk mund të largoheshe në qofë se do të të kapnin në qofë se hape e dritë dhe ti ishe në ujë, si të mos për ne duke e ditur të kaluar në tonë politike pse je ti këtu në ujë në mes të natës, kuptohet pse. Prandaj neve pritëm atë mbrëmje dhe të nesërmen bëm të njëjtën gjë. Shkuam në të njëjtën pikë, po thuaj se aty, rreth 200 metra larg hotelit të Sarandës, dhe pritëm derisa u hap projektori. Projektori u hap, u mbyll, ne u hodhëm në ujë. Dhe pasaj, kur u hap prap projektori, ndoshta për një gati 2 orë, më pak se 2 orë, po pak a shumë 2 orë, ne ishim larguar goxha dhe u këthyem me fytyrë nga qielli, atë nuk dukesh. Koka duket, flokët duken, dërsa ftyra nuk duket nga distanca, prandaj, kur e u hapë projektori për të dytën herë, dhe me thënë, në basi ishim larguar ne, ishim te për largë, ndoshta as i kushtuam fare më rëndësi se kur u hapë projektori, nuk na preokuponte më ajo punë. Është shumë e vështirë për mua të të pyes pas kaq vitesh se si ndodhi që vetëm ju dhe motra juaj arritët të shpëtonit, ç'ndodhi në të vërtetë me vllajin tuaj? Ishte shumë i vështirë, ishte më i vështirë nga që kishim menduar. Fakti që na mori 11 orë në ujë, ne kishim menduar se do të mbrinim në brigjet e Greqisë, jo më tepër se 6-7 orë, dhe do prisnim aty derisa të zbardhte dita. Zbardhja e ditës ne na gjeti në mes të ujit. Isabela ishte më e fuqishme dhe vazhdoi të notonte për të tërhequr vëmendjen në një anije që kalonte aty, dhe ato ishin disa prej tyre që kaluan, e humbi njërën, erdhi na kontrollojnë ne të dyve, neve ishim prap bashk, dhe u largua përsëri për të tërhequr vëmendjen një anije tjetër. Ai ishte një jaht italian, një pronari italian me disa student. Ai e pa Isabelën, daloi, e mori Isabelën dhe erdhi të më merrte mua. Fatkejsisht neve qëndruam në ujra aty për të kontrolluar për vllahën ton, por nuk e gjetëm. Me fjalë tjera, do më thënë, neve nuk mbritëm në tokën greke. Ishim pa tjetër në ujrat greke, se për ndryshe do na kapnin autoritetet shqiptare, por nuk arritëm dot në tokën greke, ishim në ujrat greke, në teritorin grek, e ishim të raskapitur, pa diskutishim. Ishim unë flia, kishim dy kamardare të vogla, sa me zi më zinte në mes të trupit një komardare fëmijësh, dhe unë flia, isha në bikë komardare dhe flia, isha komplet e raskapitur dhe më zinte gjumi. Edhe prandaj dhe atë orën e fundit nuk e mbaj më të mirë, sepse kur Isabela u largua dy herë, një herë nuk arriti të merë të ndim, dhe herën e dytë arriti të merë të ndim, atë periudhë kohë unë nuk e mbaj më, dhe në atë periudhë kohë unë kam humbur vlanë. Që ndodhi me ju pas i arritët të më vonë në jatë? Qëndruam, si që e përmënda më parë, qëndruam në ujra. Ai pronari italiani jahtit nuk u largua nga ujra, deri sa i thamë ne që le të shkojmë. Isabela fliste pak italisht në atë kohë dhe komunikoj me studentët edhe me pronarin e jahtit. Ai nuk u largua deri sa i thamë neve, dhe më në që ai qarkulloj me motorskafin, me jahtin e ti, në një teritor goxha të gjerë dhe është një enigmë që s'mund ta shpjegoj se ç'ndodhi me Klementin. Por më pas kur mbritet në Greqi, ç'ndodhi me ju dhe motrën tuaj? Në Greqi na pritën shumë mirë, kemi kaluar shumë mirë. Një numër i vogël shqiptarësh e mësuan që neve kishim dalë në atë kohë, natyrisht për faktin, për
natyrën e arratisjes tonë, gazetat shkruajtën goxha, dhe u morë vesh, dhe më thënë që kishin dalë dy motra shqiptare, ishin arratisur nga Shqipëria vetëm, dhe erdhën shqiptarët në ndimuan, njëherë në quan në kampin e refugjatëve në periferit e Athinës, nga Korfuzi, shkuam në Athinë, nga Athina dolëm në periferit e Athinës, për pasaj ishë një dy shqiptarë që prapë nuk do desha ti përmënd emrat, por ata e dinë nëse e shikojnë në programin tuaj, që neve jemi gjithë një mirë njohëse, ata na këthujen përsëri në Athinë, nuk menduan që ne vetëm dy femra në moshë të re natyrisht, të qëndronim vetëm në kampin e refugjatëve, menduan që ishte më mirë që ne të vinim në Athinë, dhe u këthujem në Athinë me ndimën e kishës së Athinës dhe me ndimën e shqiptarve që ndërhyjnë natyrisht, dhe kemi ndëjtur në një azil pleqë, dhe aty në mbajtën shumë mirë. Kemi ndëjtur në Greqi për 4 muaj e gjysëm, derisa na doli strehimi politik për të ardhur në Shtetet e Bashkuara në vjetor të ati viti. Si ishte jeta juaj më vonë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Neve mbritëm në Shtetet e Bashkuara pak ditë para Krishtlindjeve të vitit 84, që ndruam për rreth 7-8 muaj në Detroit të shtetit Michigan. Edhe këtu në Shtetet e Bashkuara ne na ka sponsorizuar kisha, sepse ishte një formë më e shpejtë për ta përshpejtuar largimin nga Greqia dhe mbritjen. Ishte gjithë, me që të përmenda fjalën largimin nga Greqia, ekzistonte frika që autoritetet shqiptare të na rrëmbenin neve në Athinë dhe të na kthenin në Shqipëri dhe të na bënin shembull për pjesën tjetër të popullsisë, ai brez që ka jetuar atë regjim të famkeq komunist e di shumë mirë se si vepronin ata për të shkurajuar pjesën tjetër të popullsisë. Pra, ekzistonte frika që neve mund na rrëmbenin dhe të na kthenin në Shqipëri. E paçka se ç'mund të ndodhte midis dy shteteve, ata e bënin këtë vetëm që të fitonin, si thua, se me këtë ata regjimi komunist pati, si thua, një farë humbje, që 2-3 të rinj largohen, me gjithse ishte fatkeqësia jonë natyrisht që humbën vllahën, por 3 të rinj largohen dhe i shpëtojnë gjithë survejimi që vendoste regjimi komunist, i shpëtuam gjithasaj mbikëqyrje, gjithasaj grushtit të hekurt që ushtronte ai regjim. Dhe domethënë kisha, të kthehemi prapë te kisha e përshpejtoi, si thua, atë azilin politik për neve që të vinim në Amerikë, se këtu natyrisht do ishim më të sigurta. Dhe mbritëm në vjetor të vitit 84, qëndruam si përmenda 7-8 muaj në Michigan, dhe pastaj erdhëm këtu në zonën e Washingtonit, ku së pari motra ime u rekrutua për të punuar për zërin e Amerikës, dhe më pas pak muaj shumora dhe unë në punë. Me lejoni desada të them një gjë para se të vazhdojmë, me që përmënda zërin e Amerikës këtu, pikpamjet që po shpreh gjatë kësaj interviste, janë thjesht të mia personale dhe nuk pasqyrojnë pikpamjet e agjensisë të zërit e Amerikës për cilin unë punoj. Si mundet që pas 26 vjetësh, ju nuk e keni vizituar asnjëherë Shqipërinë? Është e vërtet. Unë nuk e kam vizituar në njëherë Shqipërinë, motra ime ka qenë në Shqipëri, dy herë, ndoshta edhe tre, është martuar me një shqiptar nga Shqipëria. Unë nuk kam qenë në Shqipëri asnjëherë dhe akoma nuk e ndjej veten të rehatshme, të gati për të shkuar në Shqipëri. Nuk e di se pse, por se cilat janë arsyet edhe unë vetë mund ta shpjegoj, por nuk kam shkuar në Shqipëri. Jemi rikthyer sërish në transmetim pjesën e dytë të emisionit fokusuar tek arratisjet në vitet e komunizmit. Një histori e trish, një histori që shumë prej jush, sikur se thash dhe në fillim të emisionit, nuk e mbajnë mend, sidomos ata që kanë qenë fëmijë në vitet e fundit të komunizmit ose kanë lindur më pas, një histori pothuajse gjysmë shekullore, kur Shqipëria komuniste e rrethuar me tela me gjëmba, si ky që ju shihni mbas shpinës time, nuk lejonte askënd që të largohej nga territori i saj. Çdo njeri që do tentonte të largohej nga Shqipëria përmes një sakrifice me jetë, në shumicën e rasteve ishte sakrifice me jetë, mund të akuzohej për tradhtit lart ndaj dheut dhe të dënohej nga 10 deri 25 vite burg. Nëse kundërshtonte urdhrin e kufitarëve dhe tentonte të shkëmbente zjarr ose të kundërvijej atyre, mund të dënohej me vdekje.
pothuajse 8000 veta kanë arritur të arratisen, rreth 6000 tjerë humbën jetën të vrarë nga kufitarët, rreth 3200 u kapën dhe u dënuan me dënime si ai që pat më parë. Ju po shihni këtu një moment nga forcat e kufirit, të cilat stërviteshin me dhjetra, me qindra forca, për të mos thënë me mira që stërviteshin për të ruajtur telat me gjëmba që rrethonin Shqipërinë komuniste të kohës. Tu po shihni një skem nga azgjësimi i një shkelësit kufirit, pra një skem që i dërgoj prokurisë në atë kohë që më e detajuar mund të shihet në këtë këtu, në këtë skenë, pra ku shënohen një siti kufitar, një siti bllokues kufitar, shkelës i azgjësuar nga një siti kufitar, shkelës i kapur dhe rruga e lëvizjes së shkelcave. Pra siç e shihni, 1, 2 dhe 3 persona janë persona të cilët 1, 2 dhe 3 persona janë persona që janë vrarë nga një siti kufitar, i katërti dhe i pesti kanë arritur të kapen dhe i gjashti, pra kanë arritur të kapen, ndërkohë të tjerët, si kurse e vini re, janë vrarë, 1, 2, 3 persona. Është skema shpjeguse për të reguar se si arratisesh në një zonë, këto janë momente që po shihni nga ndjekja që ju bëhej atyre që quheshin shkelës të kufirit. Por kishte edhe një dramë tjetër të atyre që tentonin të largoheshin drejtim vendeve fqinë si Jugosllavia dhe Greqia. Së mos në drejtim të Jugosllavisë, shumë prej tyre që arritën të largoheshin, kapeshin, mereshin nga forcat asaj që quaj UDB-ja Jugoslave, Forcat e Sigurisë Jugoslave, dhe riktheheshin mbrapsht në Shqipëri, në këmbim të shqiptarëve të Kosovës që kishin ardhur në Shqipëri dhe që Shqipëria ja kthente mbrapsht jugoslavisht. Le të ndjekim dëshminë e njërit prej tyre, dëshmi Trondice, se si u kthye nga Jugoslavia drejt Shqipërisë, mbasi ai kishte kaluar kufirin. Le ta ndjekim. Adem Alçi ka kaluar më shumë se 20 vjet në burgjet e komunizmit, pjesën më të madhe në burgun e tmerrshëm të Burelit. Kalvari gjatë i vuajtjeve për të dhe familjen ka nisur në vitin e hershëm 1963, kur së bashku me të vllajin, i cili nuk jeton më, vendosi të kaloj kufirin. I lindur në fshatin Viçidol të Tropojës dhe njohës i zonës kufitare, a i tregon se si arriti të kaloj aso kohë kufirin. Në atë kohë, unë e kam qenë ushtarën në Gjirokastër. Dhe vjen vllaj me më taku mu. Dhe më tërgon bi gjenin, dhe më thonë, a i vit që një e në Arratis, sigurimi i shtetit, kështë e vend shënjesër disa familje që kundërshton ato gjëra që kështë e marë vendim qeveria, partia e punë Shqipërisë. Ka qenë data 4 prill 1963, kërë me vlajnë tim që e ka vdekë sot, më që i vdekur, dhe unë një mi gjallë, dhe këtë e marë rrugën e Kufjeri, rrugën Arratisës. Që tu arratishe në atë kohë që ka qenë vdekje. Ta me ndoshe ku firën ka qenë vdekje. Unë kërë një qënë njërë që që fëtasin sot mu më duke të abi. Pjesa më andër mundë, kanë qenë njërës të shqipë, njërës të bindur, dhe më thonë me banë, ato që dhërë një partia komunisë. Ishte e vështirë. Që të miratosh një plan që shkonë drejt vdekjes, është e vështirë. Se unë sot mundë me thonë ty që e miratun të të që këto. E vështirë. Nën është, nën, dhe njën, dhe njën, ashtu, dhe më thënë, kur ndash, që në asko ndarë e ka qenë, me pa, e ka qenë një natyrë që o me vdek, 99% ka qenë vdekje, dhe 1% ka qenë shpëtim. Kur jeni nisur për drejt kufirit? Drejt kufirit, një e në njës, dhe më thënë, ka qenë nga shpija njëme, jemi njës nga ora 7. Në orën 12, kemi qenë mund piramidë. Unë dalë dhe më thonë që është e kufjeri. Në që vëndë? Afër shafës Mërinës. Shafë Mërinë, këte gjithmonë gjazat, kur i kima në i takon dhe gjazat kufjeri. Vlaj ka marë rrugën dhe më thonë, sa kemë më dalë të piramida, vlaj është njësë. A që ka vdhe. Dhe unë që më dalë të... Me qëfar shkua dhe atje? Me kalë. Mendimi jonë ka qenë kjo, vajtë. Vesë në dorë sigurimit më smera. Se ne e dishim gjithë masakrimi që kështë e bërë sigurimi shtetit. Natë për natë, të armatosur, me ato pushë që kështë e dhënë sigurimi shtetit, me rrujt bashkëtarë të tyre dhe kush do kalonim me dalën ne. Rrëthimi ka qenë i smërshmë. Pra, duke fillu nga njerëzit. Çdo lloj lëvizje ka qenë kontrolluar nga bashkëtarët. Pra, ka qenë komplet një popull që runte kufirin, kush po iqin, kush po iqin. Por pas 6 muaj hetuesi në Kosovë, atëherë pjesë e ish Jugosllavis, UDB-ja vendosi që Ademin bashkë me të vllajin të kthej në Shqipëri, duke i ndërruar me të tjerë të arratisur nga Kosova drejt Shqipërisë.
Kjo është një praktikë deri diku e njohur, por me pasoja të pariparueshme për të gjithë ata që kishin kaluar kufirin shqiptar dhe riktheheshin atë dhe. Ja se si e ruan në memoria dhe Malçi momentin e kthimit në vendlindje. Me në marrë në mundë policia ne, në ka marrë në kanë futë në gazin e dhegës, në kanë qurë në kukës, në mjesë kanë ardhë sigurimi i tropojës, me kërëhetus, kërëtarë dhege, në kanë marrë me gazë, e në kanë qurë në Baramcur, ku kena bo një vit e hetusi. Gjak të viti që bëtë hetusin në Baramcur, që kështë ndodhë me familjen tuaj? Ate vit, do më thonë, kur në kanë qurë në Baramcur, gjithë njërës e mi qëmi njëtë të shpia me vdhezër, nana e vjetër, një shmi një vogën, të gjithë në dhegë të më në shpia, pa prashim. Qëfar ka qenë të shpia jonë, gjithë kemi gjenë dhe kur kom hypë dhe kom panë për njërë, jam të rëbuë. Përpjekja Ademit dhe e të vllajt për të shkuar largë në Amerikë nuk u realizua edhe pse arritën të kalonin kufirin drejtish Jugoslavisë. Kjo përpjekje për të do t'ishte vetën fillimi një linçimi familjar që do të pasoj nga 127 vite burg për 5 vlezrit e familjes Alçi. Nëse do t'a dinit që do ju kthenin prap në Shqipëri, do haratiseshit, do e kishit marrë guximin për të jo, për të kaluar kufirin? Unë jo. Asë se më ka shkuar në mend do njëherë, nuk bënd të vakti që mu me më kthye sigurimi UDB-ja e USA me më prunë dhurët e sigurimi të shtetë. Pra, unë me thonë, për thonë, ja. Nuk e bësha të mundin farë, se dhe mërëm ta familje komitet. Ta mi mërën me Burgosën gjithë. Edhe masët e sen, kanë Burgosën. Le të kthehemi tani tek një nga momentet më të trishta për të cilat ju fola në fillim të emisioni. Bëhet fjalë për vrasjet e vitit 1990. Regjimi komunist po binte, regjimi komunist pothuajse ishte shkërmoqur, nuk kontrollonte më asgjë dhe nën presionin e protestave publike që po nisnin, që ato që nisën në Shkodër, në Kavaj, por edhe në Tiranë, si dhe në ngjarjet që po dhe nën presionin ndërkombëtar, vizita e sekretarit përgjithshëm Kombeve të Bashkuara Perez dhe Kuelar në Tiranë, regjimi komunist vendosi që të marrë ndryshimet në kodin penal, në të cilën arratisja nga tradhti e lartë ndaj dheut të konsideroi kundravajtje për shkelje të kufirit. Pra dënoi, ndryshoi dënimin nga 10 vjet në 25 vjet në një dënim me gjob. Në fakt ky vendim u mor në datën 6-7 majit vitit 1990 u lexuan me bujë në kuvendin e Shqipërisë, por që nga kjo datë dhe deri në fund të nëndorit vitit 1990, nuk u ndryshua rregulloria e kufirit, e cila nuk i lejonte, pra i kërkonte kufitarve që të qëllonin mbi çdo që tentonte të largohej nga kufiri. Pra në një farë mënyre u bën ndryshimi i arratises, pra nuk konsideroi më krim, por në anën tjetër ai që tentonte të arratisej konsideroi kriminal dhe vritej. Pikrisht në këtë eufori të parë të lajmit që arratisja nuk përbënte më krim të tradhtit lart ndaj adeut, shumë të rinj, sidomos nga zonat kufitare por edhe nga Tirana, tentuan të largohen. Pjesa më e madhe e tyre humbën jetën, një numër shumë i madh e ndem mbetet mister. Lideri komunist i kohës Ramiz Alia doli në një gjyq pas viteve 90 për të dënuar për vrasjet në kufi. Shumë nëna që ndronin përpara derës gjykatës me fotot e bijve të tyre të vrarë dhe që kishin humbur jetën, lista mbeti gjithmonë e paqartë, një numër arriti të publikohet, pothuajse 189 veta janë të identifikuar, shumë tjerë nuk janë identifikuar ende, siç ishini dhe në fotot mbas shpine, të ri, të vrarë dhe vendosur në postat kufitare, ndërsa tentonin vitin 1990 të largoheshin nga Shqipëria. Shumica e tyre ishte midis moshës 15 dhe 18 vjeçare, ishin ende adoleshentë, si dhe djalë që ishini në këtë foto në momentin që ka tentuar të arratisit. Le ta ndjekim tani një material shumë të detajuar të asaj kohe që rrëfen, pra materiale, dokumenta të kohës, që rrëfen se çfarë po ndodhte me institucionet kryesore dhe pse po ndodhin vrasjet e vitit 1990, një nga vitet më të trishta të arratisjeve në kufi. Më herë mbas kronikës kalojmë sërish në publicitet. Republika Popullore Socialiste e Shqipërisë, Ministria e Punëve të Brendshme, Komanda e Forcave të Kufirit, informacion mbi gjendje dhe masat e marra për parandalimin e kalimit të palishëm të kufirit. Në zbatim të sesionit të 7 të legislaturës së 11 të kuvendit popullor, u ripunua rregulloria e shërbimit të kufirit, një sit pik, anije, post kufitare,
dhe është vënë në përdorim. Për persona që tentojnë të kalojnë në mënyrë të palishme kufirin nga brenda jashtë, zbatohet ky rregull. U bëhet thirrje ndal, duart lart. Kur nuk binden, u bëhet një çitje paralajmëruese në ajër. Në rast se vazhdojnë tentimin, hapet zjarr neutralizues në pamundësi azgjësuese. Për periudhën 1 janar 1990 deri më datë 26/1990, kanë tentuar të kalojnë në mënyrë të palishme kufirin nga brenda jashtë 235 persona. Janë kapur 125, azgjësuar 19, kanë kaluar 91, kur gjatë vitit 1989 kanë tentuar të arratisen 199 persona. Mosha mesatare ka qenë 20-22 vjeç. Republika Popullore Socialiste e Shqipërisë, hetuesia e përgjithshme, lënda për vrasjet në kufi dhe nevojën e ndryshimit të rregullores së kufirit. Tiranë. Vrasjet në kufi po rriten si numër. Gjatë këtij viti, nga muaji janar 1990 e deri më 26 maj 1990, kanë ndodhur 10 vrasje. Këto kanë ndodhur në këto rrethe: 3 në Shkodër, 3 në Ersek, 1 në Saran, 1 në Peshkopi, 1 në Korçë dhe 1 në Librasht. Personat e vrarë kanë rënë në përpjekje me forcat e kufirit në tentativë për të kaluar kufirin në mënyrë të palishme. Hetimi ka vërtetuar se kufitarët kanë zbatuar rregulloren, por në disa raste ngjarjet nuk kanë qenë bindëse për vrasjen, sidomos kur nuk ka patur kundërshtime, kur ka ndodhur lagvijës të kufirit shtetror, megjithse brenda zonës kufitare e të tjerë. Vrasjet e kryera kanë tërhequr vëmendjen e opinionit shoqëror. Pas masave të marra për demokratizimin e legjislacionit, ato nuk mbështeten nga opinioni si duhen. Ka patur dhe shkelje të rregullores nga degët e punëve të brendshme në Shkodër e Peshkopi, të cilat nuk kanë lajmëruar familjarët e viktimave, apo nuk kanë mbajtur qëndrim e nuk kanë ndikuar në këto dy rrethe për mënjanimin e këtyre shkeljeve. Kryetari i degës së punëve të brendshme në Shkodër insistoi që të mos dorëzohej edhe kufoma e personit të vrarë në Velipoj, me arsyetimin që të mos krijohen shqetësime, por me ndërhyrjen tonë u morën masa për të zbatuar rregulloria dhe ju dorëzuan familjes. Rregulloria e kufirit është e nevojshme të përshtatet ndaj kërkesave të reja. Ndryshimi i arratisjes, që ishte krim kundër shtetit, në kalim të palishëm të kufirit, duhet të pasqyrohet edhe në këtë rregullore. Përdorimi i armës, me gjithë natyrën delikate të kufirit, duhet të jetë në rastet e mbrojtjes së nevojshme të kufitarëve, për paralajmërim e për neutralizim të personave. Kryetari i hetuesisë së përgjithshme, Qemal Lamë. Republika Popullore Socialiste e Shqipërisë, hetuesia e përgjithshme, lënda për Enver Dukën nga Tepelena, që u vra duke tentuar të kaloj kufirin në Peshkopi. Më datë 24/1990, ka tentuar të kaloj në mënyrë të palishme kufirin në Peshkopi Enver Duka, 23 vjeç, banues në fshatin Gusmar, në Tepelen. Hetuesia e rrethit filloi çështjen penale. Në orën 22:10, njësitë kufitari sektorit të 3 të piramidës 16 fraksion 8 në zonën kufitare Viçisht ka konstatuar gjurmë në klon. Është vënë në ndjekje të tyre dhe pas disa metrash kanë parë Enver Dukën duke tentuar të kaloj kufirin. I kanë bërë thirrje për të ndaluar dhe më pas kanë shtirë në drejtim të tij duke e vrarë. Kufoma e Enver Dukës u varros në vendin ku u vra dhe nuk ju dha familjarëve. Numri të vrarëve në kufi është 20 persona. Kryetari i hetuesisë së përgjithshme, Qemal Lame. Lënda për Haralan Papuçiu dhe Ilia Dallë nga Saranda, që u vran duke kaluar kufirin për në Greqi. Më datë 21/1990, kanë tentuar të kalojnë në mënyrë të palishme kufirin në pikën kufitare Grazhdan në Sarandë. Haralan Papuçiu, vjeç 24, gruaja e tij Nikoleta Papuçiu, vjeç 21, dhe vajza e tyre 11 muajshe Siteni, si dhe Ilia Jani Dalla, vjeç 30, nga Saranda. Hetuesia e rrethit ka filluar çështjen penale. Haralam Kristo Papuçi është banori i fshatit Malçan. Vitin e kaluar është martuar me Nikoletën. Në muajin shkurt 1990, ai është arratisur në Greqi. Është rikthyer në muajin prill, po të këtij viti, dhe nuk u muar në përgjegjësi penale, pasi u vendos pushimin çështjes për politik penale. Pasi kanë rënë dakord edhe me Ilia, i cili është dhëndër në fshatin Malçan, në datën 20/1990, ata janë nisur për të kaluar kufirin për në Greqi. Rreth orës 2 të datës 21/1990, në vijën e kufirit në Grazhdan, janë diktuar nga njësiti kufitar, i cili ka hapur zjarr në drejtim të tyre.
për Bujar Hajdinaj dhe Agron Jacën, që u vra në kufi në Gjirokastër. Më datë 23 nëntor 1990, janë vrarë në tentativë për të kaluar në mënyrë të palishme kufirin në Gjirokastër, Bujar Hajdinaj, 29 vjeç, nga Vlora dhe Agron Jacën, 24 vjeç, nga Patosi. Më datë 22 nëntor 1990, rreth orës 19, Fatmir Sheut i kishte vajtur në shtëpi në fshatin Drino, nipi i gruas, Agron Jaça, dhe i kishte thënë që kam ardhur me dy shokët e mi nga Patosi dhe duam të kalojmë kufirin për në Greqi. I ka kërkuar për të ndihmuar sa të kalonin malin e Buretos, se më tutje e njite kufiri një shok që kishtë bërë ushtri në poston kufitare të Çatistarit. Mbas disa hezitimesh, Fatmiri është bindur dhe është nisur me Agronin. Në rrugë janë takuar dhe me dy shokët të tjerë të Agronit. Pasi janë bashkuar të katërt, janë nisur sipër në malin e Buretos. Kur e kanë kaluar atë, gjatë rrugës është bindur dhe Fatmiri që të kalonte dhe ai kufirin e të shkonte në Greqi. Rreth orës 4 të datës 23/11/1990, njësiti i shërbimit sekret të postës kufitare të Çatistarit, të përbërë nga ushtarët Hajri Zaimi e Tomor Sadiku, kanë dëgjuar një zhurmë dhe në moment kanë qëndruar në përgjim, sepse në atë kohë ishte shumë errësirë. Ata kanë dëgjuar një njeri që thoshte: "Ngrije pak telin, na zuri syt teli." Në largësinë 3 deri në 4 metra, njësiti i shërbimit shikon në errësirë një hije njeriu që afrohet në drejtim të tyre. Me thirrje ndal, siç shpjegojnë ushtarët, hija e njeriu nuk ka qëndruar, por është afruar. Në këto kushte, përgjegjësi i njësitit, Hajri Zaimi, ka qelluar me prishëri automatiku në drejtim të siluetës dhe kanë parë që ato hije njeriu ranë në tokë. Kur u afruan aty, panë që në tokë ishin vrarë Bujar Hajdini dhe Agron Jaçe. Fatmir Sheu është kapur i gjallë. Rezulton se bashkë me këta persona ka qenë dhe një i katërt i pa identifikuar, i cili akoma nuk është gjetur pasi është larguar në drejtim të paditur, ku fomat e dy të vrarëve janë varrosur në vendin ku u vranë. Kryetari i hetuesisë së përgjithshme, Qemal Lame. Jemi kthyer sërish në transmetim në këtë pjesë të fundit të emisionit, në këtë pjesë të fundit në cilën do fokusohemi në dy kronika, një farë mase kontradiktore me njëra tjetër. Është një emision që në cilin po flasim për rratisjet në vitet e komunizmit, një prej historive më trishte të komunizmit, një histori në cilën humbën jetën pothuajse 6000 të rinj, shumica të rinj, të cilët tentuan të largoheshin nga ferri komunist përmes këtyre telave me gjëmba, duke kaluar këto tela me gjëmba që janë mbas shpinës time, humbën jetën si ai djalë aty. Dhe vetëm në këtë rast humbën jetën, rreth 6000 të tjerë u arrestuan dhe u dënuan me burgime që shkonin nga 10 deri 25 vjet, madje edhe me vdekje. Një pjesë tjetër arriti të arratisen dhe të largohen nga Shqipëria. Kjo ishte histori, një histori e një Shqipërie, një histori thjesht gjysmë shekullore, një Shqipëri të izoluar, një Shqipëri ku pagueshin me mira kufitar për të mbrojtur kufirin, për të mbrojtur këto tela me gjëmba, që po ashtu për mira kilometra rrethonin kufirin e Shqipërisë. Por një çështje tjetër ose një situatë krejtësisht tjetër ka ndodhur mbas vitit 1990. Në fund fundit ju ndoqet kronika e Drini Zeqës, në të cilat ai flet për situatën në klonin e kufirit dhe si ishte jeta e qytetarëve të Peshkëpisë, pra një fshati në jug të në afërsitë të Gjirokastrës, në ndikimin e klonit dhe në afër klonit. Por në fakt kronika e menjëhershme e tanishme do t'ju fuqojë në një tjetër atmosferë. Cila është atmosfera, në cila është situata dhe jeta në të njëjtin fshat, tani që kloni s'ekziston më, tani që shqiptarët nuk kanë nevojë për vizë, tani që shqiptarët nuk kanë më një kufi, po që kanë një kufi simbolik, por nuk kanë më një barrierë që o t'i ndajë dhe i ndalon të ecin përpara. Le ta ndiejim kronikën e Drini Zeqës dhe më njëherë pasaj dhe një kronikë tjetër përmbyllëse të gjitha asaj që ka ndodhur në vitet e komunizmit, pra vitet e komunizmit me rratisjet nga Shqipëria. Ndërkohë me këto dy kronika, unë uroj natën e mirë dhe miropafshim nëse mbrëmje. Rreth kujt viti filloi, vazhdoi që të funksiononte në këtë formë? Kur ndryshuan gjërat? Ndryshuan afër 90-s. Afër 85-90 ndryshuan, nuk u kërkonin dhe aq leje sa kërkonin në fillim. Dhe edhe fshatari ishte detyruar, po të shikonte një të huaj, ishte detyruar të lajmëronte në postën. Kish oficer, kish ushtar, ishin të ndara. Kishë ushtar për klonin, kishë ushtar për vëjtën e kufit, kishë ushtar për projtim. Komandanti bënde organizimin e shërbimit, planizimin. U ipte gjithmonë detyr, oficeri do ishte prezent të çdo njësi që largohej, se ishte ajo, jo parulla, po
do e nisi e ktheja s'ktheja. No, na 90-a, fundit edhe në 90-s ki shumë aratisje. Edhe pati në rast negativ, por përgjithsi, do më thënë, u qartësua jo, si të thuash, ideologjie partizë në atë kohë, do më thënë, urdhat e presidentit të Republikës, u vunë zbatim e njëherë. Ata ishin tre shok gjimnazi, ishin rritur në një lagje dhe të tre bashkë ishin ndërtuar ëndrat për një jetë më të mirë. Arben E, Ismail A dhe Altin R, sapo kishin mbushur 22 vjeç kur vendosën të arratisen nga Shqipëria. E kishin biseduar me njëri tjetrin pak nga pak, me mosbesim dhe frikë derisa një ditë qenë bindur se kjo ishte zgjidhja më e mirë. Nuk ja kishin thënë askujt, as familjarëve. E kishin përtypur planin e tyre në fshatësi për më shumë se një vit dhe kishin vendosur të arratiseshin nga mali i that në Pogradec në drejtim të Jugosllavis. Familja Arben E vinte nga ajo zonë dhe djali kishte kaluar shpesh pushimet aty. Ai i arriti të gjente një udhërfyes, një moshatanin e tij nga fshati, Namik A, i cili do t'i drejtonte nga shtigjet e kufirit drejt vendit fqinj. U nisën një ditë marsi, në vitin 1989. Ranata kur morën rrugën e arratisjes, nuk flisnin me njëri tjetrin, ishin të trembur, por edhe të shqetësuar për atë që familjet mund të pësonin pas arratisjes së tyre. Ecën me orë, në heshtje, derisa një moment dëgjuan parullën e famshme. Ndal, duart lartë. Nuk ndaluan, u trembën, u shpërndan dhe ikën me vrapë. Ikën të ndjekur nga breshërit e kalashnikove, hapat e rënd të rojeve dhe qenë të kufirit. Ikja që fatale. Namik A, që i vetmi që arriti të shpëtoj, duke kaluar kufirin disa metra më poshtë, Arben E dhe Altin R, mbetën të vrarë, ishin të dy 22 vjeçarë. Ismail A u kap nga rojet e kufirit. Doli në gjysh dhe u dënua me 10 vjet burg për tradhti të lartë ndaj Atdheut. Bëri vetëm 2 vjet, u lirua nga zhvillimet demokratike. Ismail A dhe Namik A u takuan sërish vite më pas, në vitin 1994, me një qëllim të vetëm, të gjenin eshtrat e shokëve të tyre që vdiqën me një ëndër, atë për të jetuar në një botë të lirë. Ende sot, asnjë gjurmë nuk i ka çuar tek ajo që ka mbetur nga shokët e tyre të rinis. Asnjë gjurmë, asnjë gur ku familjet mund t'i qajnë. Ata kanë hyrë në listën e të zhdukurve. Si thuaj se 6.000 vet që në 26 vitet e komunizmit, tentuan të sfidonin, izolimin dhe frikën, dhe të kalonin në botën e lirë. Kjo nuk është një histori e vetme, është një prej atyre qindre historive, herë tragjike dhe herë të suksesshme, që shënjuan periudhën komuniste. Është një histori që në gjuhën e rëndom të kohës, quhej historia arratisjes, që nga viti 1945, Shqipëria komuniste mbylli të gjitha kufijtë me fqinjet. Pas vitit 1948, mbyllja u bë edhe më hermetike, ndërsa në fillim të viteve 50, kufiri ishte praktikisht i pakalueshëm. Ligjet e vendit ndryshuan dhe tentativa e arratisjes konsiderohej tradhti ndaj Atdheut dhe dënohej nga 10 deri në 25 vjet burg. Kishte raste që ajo shndrohej në dënim me vdekje, kur personi shkëmbente zjarë me kufitarët ose dëmtonte ndonjë prej tyre. Masat qenë edhe më të rrepta ndaj familjarëve. Familjet e atyre që arratiseshin apo tentonin të arratiseshin internoheshin në fshatra të izoluar të Myzeqes, Laboris ose Leshës. Familja humbte të gjitha të drejtat dhe në shumë raste komunikimi me letra mes tyre ndërpritej. Letrat merreshin nga sigurimi dhe nuk lejoheshin t'i shkonin familjarëve. Në 45 vitet të regjimit komunist deri në vitin 1990, pati thuajse 9600 tentativa arratisjeje. Mbi 8000 vet arritën të kalojnë kufirin, kryesisht nga zonat e afërta kufitare, fshatarë dhe familjet e tyre. Dhe ky fenomen më masiv në vitet 1946-1954. Afro 6000 vet konsiderohen të vrarë në tentativë për të ikur dhe të varrosur në vendin e ekzekutimit, ndërsa 3200 të tjerë u kapën dhe u dënuan me burg. E gjithë kjo që ne do të rrëfejmë është një histori e trisht, një histori e një kohe që s'ekziston më, por që me brutalitetin dhe dhunën e saj shënjoi fort jetën dhe kujtesën e një populli.